Me ke qardje më të madhe, duat t'ju lajmëroj sot më dy korik 2023 e unë një lirëmeta. Kam konstatuar përfundimisht që media në Shqipëri është 100% totalisht e blerë. Nga narkomani, sepse prej disa ko është ashtë me cdo media nga e para dërnë e fundit, po meren vetëm me skandalin e video seksualet sa përgjicit. Ndërko, krimi gëlonë në përrugisat dhe rrugët e Shqipërisë dhe asë njeri nuk e ka mëndin aty, sepse ashtu i intereson aty. Prandaj, marë sh dhe i bëj thirrje organeve kompetente që të marrin masa, sidomos spaku, që të marrë urgjentisht 2 kg domate të forta, thuaj aty nga ato për sallatë, jo për gjellë të qulta, 10 kokra vezë po shikoj mos të jep të thyera se ashtu i zakonisht, një paku me bateri nga ato të holla që janë për në pulti, një ujë 10 kg dhe merë, nga ato mol të 200 që sa të zerdora, po shikoj të mos jetë me kajsi se nuk bëjnë. Përse më merë një kafe në gotë plastike para se të njitësh dhe mos së vënohë shumë, se këmë petriti me të shoqen për darkë. Atërë ju kërkoj shumë herë ndjesë, sepse nuk dhe di... Së kishtë e bërë në njerë pra kikë shuqet. Nuk e di kush më ka futur duat të letrat, por që... Në të më të në përfisit si për... median që është brere gjitha nga kërën arkomanik. që spak, shtilë mendjen, sa sajën në kohë, edhe mos e